Do vori në vënd drejta, do helenizoj, do helenizoj i marë. Do e kthej i marë në një kudi unë se shfarë. Ja pra, atë atje, ne nuk e kemi peshqesh, asë nga qeveria greke, asë nga Greqia. Në fillim seancës bëri dhe grafën e rallës, ndërpreu diskutimin e Zotit Beleri, për të transmituar tensionin që kishte jashtë si procesi. Drejtësia e re në vend ka folur dhe dënon me 2 vite burg Freddy Belerin. Ai shpallet fajtor për korrupsion aktiv në zgjedhjet lokale. Betejë nisi më 12 maj 2023 dhe Beleri u shpall fitues edhe pse në burg. Porositësi i këtij vendimi sipas Belerit është vetë kryeministri Edi Rama. Vendimi është i fort për politikën, por i drejtë për drejtsinë e lirë. Mirë po Beleri nuk do të dërzohet, por tashmë me një kalvar kaq të gjatë procesesh gjyqësore që të fitojë të drejtën e betimit. Duke se Neymar e pret fati zgjedhjeve të parakoshme lokale. Burgosja e Freddy Belerit nuk është kaq e thjeshtë, sepse është kthyer në një kaos të Greqisë. Përgjatë këtyre muajve zyrtar të lartë të qeverisë dhe jo vetëm zbarkuan dhe kërkuan si Neymar dhe në Tiranë lirimin e Freddy Belerit. Në Parlamentin Evropian Greqia punon që të bllokojë integrimin e Shqipërisë dhe vota greke lidhet me lirimin e Belerit. Për sa kohë ai do të jetë në burg, e burgosur bashkë me të, do të jetë edhe qeveria shqiptare për ta bërë vendin anëtar në Bashkimin Evropian. Kazani i kësaj kauze arriti pikën e vlimit në një protestë të deputetëve dhe kryebashkiakëve grek në Imar. Burgosja e Freddy Belerit është një goditje për opozitën, pasi ai është kandidat i Partisë Demokratike të udhëhequr nga Sali Berisha dhe brenda opozitës janë kundër Freddy Belerit. Por dhe brenda Partisë Demokratike të Imarës, pasi nuk ka pasur një kimi me Omonjën e Imarës apo me PPDN-një. Beleri është një njeri i popullit, por jo një njeri me reputacion të pastër politik, por dhe njerëzor. Burgosja e Freddy Belerit është edhe një sinjal për qeverisë Rama, e cila nuk ka pranuar që të dorëzohet përpara presioneve dhe kërcënimeve nga ana e Greqisë zyrtare, dhe duke mos lejuar që të cënohet politike jashtme e Shqipërisë. Diplomacia helene, europarlamentarët e saj dhe aktivistët e lobit grek javën në lëvizje për të sensibilizuar institucionet euroatlantike, për të thënë që Beleri po dënohet nga pushteti qeveritar dhe jo nga drejtësia. Dosja për Freddy Belerin dhe fiksimi Athinës për të nxjerrë atë të pastër, tashmë me burgosjen e tij do t'i ndryshojë gjërat. Burgosja e Belerit do të nxjerrë në analiza edhe për mënyrën se si është kapur dhe politizuar drejtësia dhe farsën e zgjedhjeve, gjoja demokratike në këtë vend. Burgosja e Belerit nuk është individuale, por do të shkojë edhe më tej në kauzën që qëndron pas tij, ndoshta deri në rebelime me mbështetjen greke, ose Freddy Belerit do të shkojë në burg dhe do të vuajë dënimin, siç kanë bërë edhe ministrat socialistë.